Melotzi bëhet në i kangën, karalu mali për nanën, qysh ndra jetë e shkoja në shpejt, duket kur me tas kam nejt, në shpit e vjetër në katund, para si vem dhe gjithë kund, trokas ndere zemra mdigjet, unë e tras, ajo s'përgjigjet. Lot për nanën s'mon po i ndali, mali sa i ron sa mali, zoti masa lot m'kan ra, banja lule na dy nja. Lot për nanën s'mon po i ndali, mali sa i ron sa mali, zoti masa lot m'kan ra, banja lule na dy nja. Faleminderit. Po, nëse zgaboj këtë këngë ka bomba më të ferati, ha? Po. Është këngëtori më i këndshëm. Edhe përshëndesim gjithanë. Ju përshëndesim, po sigurisht. Cila kënga e tretë që më duket më thotë tri këngë ke përgatitur? Po, pe këndojmë atë Cilman Kadris. Po, okay. Ai urehiteli, o ai sharkis me knuhat me Cilman Kadris. E pushke madhe i dha sërbis, e pushke madhe, oj, pa dëvan, prevoj vodën qaj kapetan Selmani, o, qaj kan kon, se një staga i vota u kon, e se një staga i vota u kon, të mili që hi e u kon, a je que, o, zëtë një ka thonë, unë u qova, o, Selman, e kam që gjinën pranë, me të marë, ku je konë, djallë që zbjardë. Bravo, bravo. Falimdeshëm. Masure, ma shumë s'pët ljëllëmi, falimdeshëm që ishe një mesaj për gjithë shikusit, veçanëresht për adhurusit tu, për edhe për gjeneratat e tua, se ti e dhe me thonë edhe një motiv. Pa tjetër, unë i falenderoj gjitha dhurusit, gjitha ta që më kanë përkra, i falenderoj shumë prindrit, për më vend gjanti, du mi përshëndet shumë edhe mi falenderu, dojtë e mi. Dojtë të rgjitje për dojtë. Konkretisht cilin? Po, për shfrytëzoj rastin dhe emret mi au përmend, Bekim Fejzullon edhe djalin e ti, Krenar Fejzullon. Bekim?